në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Humbjet e jetëve tek personat e vaksinuar me dy dozat, fletë brataj, nuk do të thotë që po e bërë nuk infektohesh. Shefi urgjensës, doktor Skander Brataj, e vlerëson shumë kritike situatën e COVID-19 për shkak të desinformimit të qytetarve nga rjetës sociala po nga persona, jo profesionistë, të cilët po ndikojnë tek qytetarët e prekur nga Covidi që të mos kërkojnë ndihmë mjekësore dhe të mos vaksinohen. Por në fakt këto ditë kemi pasur humbje të jetëve edhe të personave të vaksinuar me dy doza. Është një moment shumë kritik për arsye të informacionit të shumtë që vjen nga të gjitha anët e sidomos për interpretimin e tij, por që të kesh një bilanc të tillë me 1115 vizita vetëm Covid dhe 984 telefonata Porse disinformimi është shumë i dëmshëm. Ka shumë të somur në Banesa që nuk kërkojnë ndihmë mjekësore sepse janë ende me idenë që virusi nuk ekziston. Vakcina nuk të shpëton. Vakcina nuk të mbron 100%. Nuk do të thot që po e bëre nuk infektoesh dhe nuk umbet jetë. Të mbron, po. Fakti që në këtë moment kemi më shumë mosha të reja të infektuara, do të thot se nuk janë vaksinuar, ka thëna i. Në spitalet COVID po trajtohen 175 qytetarë dhe ka nga ata në gjendje të rëndë qëndetsore. Doktor Skender Brataj bënë thire qytetarve të informohen, por të ndjekin institucionet qëndetsore në dërkomtare me informacionet që shpëndahen dhe mjekët profesionistë. Cili është mendimi juaj, li një komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.